Rulli më i dobët që ke bërë. Uftari, jo? Mirëmbrëma të gjithëve nga emisioni online. Dhe këtë po ju a them për herë të parë, nuk e kam thënë kur kam bërë monologun. Nga emisioni online më i ndjekur në historinë e krijimit njerëzimit. Futi Erion këtu ca dorë tërkitje se kam qef. A, po. Sa për qenjë dorë tërkitje. Miqëra lafi. Os, e. Si u zuni gjumi, s'u se mora veshjer. Unë kam lejt deri në orën 6 të gjys pa frik, bashkë me partnerin time, duke pa apo bi raketa në Shqipëri apo jo. Dhe mos kujtoni që nga frika apo bi raketa në Shqipëri apo jo. E kishim nga qefi mërë, pse nuk në ranë Shqipëri mërë vla. Po pse mërë qa fati kemi këshu fat të erë si mërë. Kalote raketa 300 nera aty ke Shqipëri, a mazala se bida aty ke ne. Po pse mërë pse, pas ka të pokëthon. Malkinez, nuk bëdome. Ja, rat jenë Maldive. Gjithë njerëzit me lek atje, mazallase, i boni dom në Nairobi. Por gjithsesi unë sot nuk du zjatë me raketën, sepse ne sot kemi një të ftuar super raketë. Dhe nuk po zjatëm shumë, sepse ai di pse nuk du zjatëm, se ai vetë ka gjatë që i ftuar. Domethënë, ka i repertor shumë gjatë për të thënë. Shihemi pas pak me të ftuarin e javës. Sa po rikthyem nga sigla tashi dhe un kam sot të ftuar, jo të ftuar dosidore, kam një super të ftuar sot, një super koleg, një super mik, një super aktor dhe mbi gjitha një nga figurat më të dashura të ekranit, kam sot të mikun tim Julian Dedën, ju lutem të bëni këtë. Ju vlerë, ju si u gjeta, ju faleminderit publik i dashur, ju faleminderit. Ishtë provuar ka një vit su kam pa qekin. Isha të provuar verë. Pa provuar verë? Pa, du mga që gëzuar. O, Deda, mirë se erë dhe vla. Mirë se gjithë. Dhe pisë prapë të jetë? Po, fa. Po, zati ma. Si e? Mirë. Qa bëhet? Mirë, qa? Vazhdo më puna ty ku ke qenë ti? Po, mësus. Mësus më shatë. Shikot e shi. Dhe të bëj pyti që se kam bërë asinë. Verën e mush e vetë, se zakonisht jam mbushun gjithve. Po. Po. Verën. Po. Ta mbush prap. Jo, jo. Po ta pikë dhe jërë. Jo, mbush tatën. Shke, rrë hatë. Shikot e shi. A ndjen atë pak si thatë. A ndjen shumë e thatë, qeka. A ndjen atë pak si... Ska lidhës 2300 lekë kemi marrë me thënë drejtën. 2300 lekë a bërë? Gjithë, pa. Jo, pëse, ishte e mirë. E kam sërë. Kuj bje këto, që ti bje këtë bëndu rata. Sigur i kemë bje këta atë euro. E, si të duket studio? Studio që i ka shumë e mirë, pas ka dhe spektator në bitë gjitha, kjo është e që... Jam staffi, por... Po, të shik, të bëj pyetjen për këtë? Pa. Të me thonë, ti e ke për litarin, apo e ke ropt? Isha njerëzit nga ropt? Jo, nuk isha njerëzit nga ropt. Dhe me thonë, është për litarin. është për litarin, për ropet? Ropet. Ropet. Po pra, ropet. E okay. Lidhur. Mendova se shan nga ropt, këto që vinë këtu shan nga ropt. Jo, jo, çyçja. Po më mirë s'ka jo. Po edhe më isha më s'ka ne jo. Po çan me eti sigurt. A zoti mat. E. Tashi, gjithë janë kurioz. Ajer. Për një gjë. Ajer. A jam i virgjë, si jam. Tjetër. A je mirë kështu i herë, emocionalisht. Jam shumë mirë. Për këtë intervistë. Jam shumë mirë, po. E kam seriozisht. Po vetëm a je mirë, ndihesh rehat? Jam shumë rehat. Në basë humbjes të Partisë Demokratike. Tashi që po transmitohet emisioni, nuk ka dalë akoma verdikti nëse PD-ja ka humbë apo jo. E kam seriozisht. S'ka dalë akoma, se janë ato dosjet në kasë. O? Ti, man, dosjen e kupton që është, kasë nuk e kupton. Jo, kasë. Dosjen e okej. Dosjen e mërëve, se është një gjithë që ka gjerë. Për opinionin publik, për opinionin publik. Kur të dalë vendimi, atje thotë, po, shiko, këtu nuk ka shkelje tjera, dhe pastaj ne të shojmë, ato pranojmë humin apo. Ja, pa, e ka dalë, ajo, bura, dolem përqindit, ku të gjionë, 27%. Po, përqindit kanë dalë dhe më për para, më, po, shumë përqindit e ramës i dimne. Le, mos e zgjat këtë mohabet. S'kishe që deshe. E, pse skandal akoma këtu verdikti final që ka humbur. S'kan filluar më numru kutit tona. Nëse.
Si sipërtas se i kemi demokratë. Po normal, po normal se presim kutit pra. I kemi demokratë. Ma qartë, diet. I kemi demokratë, un jam kështu, nuk kam lidhje, jam. E di pra ti asnjëns, po po. Nuk kam lidhje un. Votove ti? A? Votove ti? Po. Po për kë votove? Për kandidatin e pavarur Bojken Abazin. Për zotin. Po për këtë zejbe po? Të shikzuar i herë do. Sa kujton ti? Sport. Çfarë rrenet më? Si mund të rrej njeriu në këtë formë? O, zot i bat. Ora, po për shembull, ti vetë për shembull, çfarë do kishe pas dëshirë? Drejtën, të ishe deputet në parlament apo të vazhdoje të ishe aktor humori? Shikon, deputet parlament njësoj është. Si aktor humori, drejtë është kështu, kështu ka rezultu. Po, me çfarë po shohim? Po, me çfarë po shohim? Bile nëna shumë më mirë, jo jena më mirë, nëna profesional. Sa atje dhe s'din me bo, po, shiko. Që do seriozisht këtë përgjigje, apo do seriozisht. Jam këtë do seriozisht. Okay, kemi vend djegës që të ndjekin për politikën e re, jo vetëm kështu që ndjekin vetëm nga humori. Njerëzit më janë bënë. Janë bërë njerëz i tanër. Ideja është këtu që që them që s'kam asnjë ambicie politike, është kot ta them. Pa, është jo, është gënjeshtër. Ti ke dalë fushat. Po, pra, të... Ka ambicie këtu, po për shkak deputet Llëkun, nuk është se e kam parë ndonjëherë kështu si një gjë që edhe mund ta bëj një ditë sepse nuk jam njeriu që shkoj ulem atje dhe me kartonat. Po, do kisha dashur të kontribuoja për shkakun në një, po them në një punë ose në një vend ku të bëjmë gjërat, punojmë diçka, sepse jo në atë sens si e mendon ti, Holse. Jo, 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 absolutisht, absolutisht. Çfun kam unë me ta? Çfun kam unë? Jo, fshis me korrent. Jo, thjesht jo, nga që edhe nga profesioni që bëj, edhe ne kjo ky profesion që bëjmë neve është profesion që atë si thosh sensin e protagonizmit e ka në thelbin e vet. Absolutisht. Që do të thotë, ti do të bësh diçka që dukesh që bën diçka, që bën me të vërtetë, jo ta bësh me dëmek. Siç bëjnë e kuptova. Që mos t'i jap emrin dhe herën. Absolutisht. Jo, jo, jo. Do doja pa diskutim të isha në një vend që të bëj një punë që të ngeleshe në ta veja këtë tullën time. Edhe jashtë YouTube-it po themi, e kupton ti? A një duart trokitë se e, shiko. Edhe mos kujtoni kështu. Po këtë që i bëjnë kështu i orë kështu. Ç'a bën në orë? Ç'a mund të bësh verë? Ja merr mend verës ti. Jo, jo. Ajo është për të ngjyer. Është për të lagë gotën kështu. Komplet, dhe që ta ndjesh aromën komplet. Dhe po thoja lidhje me politikën, se s'du gjatë me politik. Ndrojmë temë. Me qëra llafit të politika. Mos ju duket çu juve me aktor të humorit sa, disa aktor humori po fillojnë tani po bëhen po. Deputete, kryetar bashkie, kryeministri, mfal, i Ukrainës. Tash më qira llafi, ti mund të jesh i ditë për shembull kryetar bashkie i Shkodrës? Se dia kthehem Shkodrë. E kam seriozisht. Pse? Po sepse tash unë gjithë jetën e kam ndërtuar këtu. Kam një shkputje prej 20 vitesh, 21 vitesh nga Shkodra. Po pse u një njerëz? Do të thonë dikush mund ta meritonte dikush që jeton, punon atje dhe ka kontribut direkt për qytetin. Pse të vijon me katapult nga Tirana, shkoj ti marr vendin diku atje së shoh të arsyeshëm. E shikoni mo, a e shikoni? Jo se Shkodra nuk është Marika këtu dy hata. A pra, ha pra, ha pra dy pra. A ty, dashka një Marika e një kryetar komune. Po dalja mun? Jo, është i Vorës, se i ka. Është i Vorës. Ja, po futem muhabet, avash avash. Po çojmë Vorën. Me bismillah mu kujdi. Kryetari i bashkisë Vorës, Olsi Bulli. Me një prononcim për media. Do ishte shumë e bukur. E drejtën, qoftë do të merrte Rama, e du drejtën këtu. Qoftë do të merrte telefon tani. Sa tani direkt. Po. Merrte telefon dhe thotë për shembull që në këtë shtabin e ri që po krijoj të qeverisjes, do të na bësh pjesë. Po çfarë të bëj ti? Çfarë të bëj? Çfarë të duam unë ty atje? Po, duhesh na, duhesh atje për ide, thot ai, se sigurisht. Më ka pëlqyer angazhimi jot, thot, që ke pasur Partia Demokratike, po ata s'të kanë vlerësuar, thot. Është drejt. Dhe thot, unë mendoj që do të jap ty vendin që të takon. Po, ti ai do të thot, na duhesh për ide për shembull. I them, nëse s'ke ide, lëshoja të vend fare se kemi ne të tjerë ide, ta bëjmë neve. I them unë atij. Më mirë. Por, jo, nuk bëhet fjalë. Domethënë, nuk ndodh kjo. Nuk jam ai tipi që diçka që zbiet me lek, bjet me shumë lek. Në këtë rast nuk ka shans ta bëj. Nuk mendoj që mund të vite për shembull. E kanë tentuar më burr. Vërtet? Po më burr.
para se të njihesh aty me ty. Kur u njofta me ty pastaj të ndun më. Se thon që të shinje fort, s'ka shans. Po, e kanë tentuar, po. E vërtetë kanë tentuar, kanë marrë telefon që për të bërë pjesë e partisë socialiste. Po, jo, më s'ka nevojë, tash janë mohabet e telefonash Molc. E kuptoj, janë mohabet. Se ekzistonte WhatsAppi atëherë, edhe bën mohabet e tavolinës. Që hajde, bashko me ne. Po. Po pse zgjodhën Partinë Demokratike? Po pse kot tani? Me vërtet, e jo. Kjo pyetje kështu, e kupton ti? Po është kështu. Pse zgjodhën atë parti? Shiko. Jam kurioz si nisi politike, janë nuk e kam ditë ndonjëherë këtë. Domethënë si u puqet timi këto të Partisë Demokratike? E para një herë është si thosh prejardhja familjare. A, që kanë historikisht Zefi për shembull, ka qenë në grevën e parë të uris në Shkodër, dhe ishte grevuria që s'hashte me tamam. Dhe me thare ramë të mamë nga pesha. E kuptoj. Po, në 90-ën, po. Pastaj pjesë marrës aktiv në demonstrata me shkop gome këtu. Dhe... Pastaj rrjedh nga një familje, unë rrjedh nga një familje me një klerik të vrarë burgjeve. Një prift franciskan me emrin Bernardin Palaj, se të shqipo mjef dhe tim duket. Po, për zotin, po, të shqipo... Pra, në që se mban bën men disa klerik që u varën fotot e tyre në bulevard, që u shejtruun nga Roma, nga papatit, që ose mban i men. Jo, se mban i men. Para një viti, dy vjetë dhe nuk e di se kur ndodhi, ishte edhe ky, bashkë me ta. I helmuar në burgjet e diktaturës, të më thonë, i burgosur për shkak të bindjeve të veta dhe të intelektit ti, dhe pastaj i helmuar brenda në burg. Që që kam një loj... Më thënë tje pas kanë qenë gjithë... Po, gjithë kanë qenë me pëdën këta. Wow. Po. Pas ta edhe bindjet janë instiktive, nuk shpjegohen, unë këshu mendoj. Sepse besoj të familja, besoj të prona, besoj të kapitali, besoj të këto. Pra janë për familjen tradicionale për shemë, që gjë që partit e djatha e për krajnë, nuk jemi për këto, kupton veti këto. Ne, kuptoj. Jo, se kuptoj, qa? Ne? Pse këto tjerë, qa kanë këto? Këto... Se janë këshu këto për... Jo, kanë këta, po janë qik më liberal përsa i përket familjes. Pra mund të qujmë dhe prindi një, prindi dy. Kurse ne qujmë prindi baba, prindi mama. Ne se tolerojmë të fa. E shejtanë, e shejtanë. Gëzuar, më gëzuar. Lire se ka penalizuar kjo në... E, lese e bëm shumë këshu, a? E shë serios, e? E bëm pjak... Ta fusë dhe jenë gojtë të të nëzjerë pra që ta nisin të mëmë? Nuk besojt që kjo që pëndot të një. Po, pëndot të një. Drejten, atë ka marrë mali për apartamenti 2x të jene. Fajtëse në pas kanë shkryt? Ska gjemë. Po. Sa bukur. Për apartamenti 2x të më ka marrë mali, më ka marrë mali shumë. Vërtet? Po. Se, shiko, është puna më bukur që kam bërë në jërë. Për zotin, po. Edhe ty t'ka pëqyshje e ke paj. Po, m'ka pëqy. Edhe është pun, edhe për aktorin është pun shumë interesante, dhe më nështë si loj, etjera, etjera, improvizimi, se ajo ka qenë vërtet improvizim, nuk është se... Me vërtet këshu pas kënara? Dhe më kena pas në një, po them një... Një vazhdim dhe një gyllje. Një skalet, po themi, pikash edhe këshu, dhe ato material, po themi, i dinim këshu në mënyrë të përgjithshme. Pastaj pjesa tjetër ishte improvizim. Improvizim. Ua, 50%, 60%. Gjithmonë kam dashur ta dikte, si ka mundësi për shembull që ka pas aktor që kanë qenë në apartamentin 2XL dhe nuk kanë shëndrit dhe kanë ikur për shembull te një tjetër emision humori dhe kanë shëndrit. Edhe raste të kundërta. Kush për shemb? Ka aktor për shembull Gjoda. Do të marr vendin, lë vendin. Gjoda marr. I madhi Gjoda, më thuhet Gjoda. I madhi Gjoda, po. Si është të gokë të gjë, dhe më thënë që... Sepse apartamenti është një formullë shumë specifike. Besojon, po japi shpjegim këtë është, se nuk e di pse. Ndoshta Gjoda është më tepër aktori karaktereve i... E, kuptaj. Gjë që apartamenti nuk e kishte në formullë në vetë. Apartamenti ishte ti me një bluz, pa grimt modë, pa musteqe, pa si gjë, edhe që luja ati me atë lojen që të propozoj. Ndoshta në rastin e këti që përmënd e Gjodës, mund tjetë përshtat më shumë lojës portokallis, e cilë është me karaktere, me parruga e tjerë tjerë. Po këtë do zhjithë, për shemë, Klanifornian apo apartamentin një? Apartamentin sot. Ua... Po pse, mo? Po am pyte. Po pse, am pyte. Të shi kish më vjen, po merti dikush më të hajtë e bojmë apartamentin, jika. E kam me vërte. Jika, do të marrë të ty me vete. Po pse, mo, Klanifornia erda unë. Klanifornia është të shkëqyrë.
Najër. Sikur erdhët ju pra se ne. Prandaj po them prapa aty filloi ajo ngritja, pse me vërtetë u kishte zgjedhur parlamentin dysh. California është spektakël në ngritje, as diskutohet fare. Ja, është ngritja shis. Dhe jam jo më është ngritje, vazhdon ajo. Domethënë sot nuk diskutojmë asnjë spektakël tjetër. Kështu këtë mund ta bësh lajm ditësh. Ai kuptoj. Jul Deda thotë. Ja, shënon ajo, si mban ajo? Si mban ajo gjithta. Pra, nuk diskutojmë sot neve këtë gjë. Dhe California me të vërtetë është një spektakël shumë i mirë. Edhe në audiencë është mirë, ti din shumë mirë se si shkon. Po, po. Por meqense më pyete personalisht si si aktor, unë do doja të kisha prapë apartamentin ose për shembull që mos ta prish ty, ti bëj të dyja. Edhe unë me thonë drejtën do kësha dash të isha i... Oma jërë, ma! Oma në zirë, ma, mo! Për zotin do kësha dash të isha i periud. I qikë. Se, me thonë drejtën, ka qenë një periud, të them, s'ta kam thonë e jërë këtë, s'ta ko kemi punu, që unë kam marrë i frumëzim shumë të madhë për t'ju futu morit, kur kam pa apartament 2XL. Me periudën e fillimit, me ty, me Gentin, Ermalin dhe Gentin. Dhe me qëra lafi, mes Gentit dhe Ermalit, kush mendojnë që është me i miri? Si aktor? Si aktor. Genti? Genti? Po, sepse Genti është profesional më shumë. Është më profesionist. Ermali është i lindur i tillë. Mhm. Ermali është një aktor, domethënë i lindur, pra në kuptimin që e ka instinktive atë që bën, kurse Genti e ka të kompletuar, si të profesionalizuar gjën që bën. E kuptoj. Dhe Genti pastaj është një aktor që e merr dhe e hedh në çdo lloj roli. Kurse Ermali ka drejtën. Për ty, kush është karakteri më i mirë që t'i ke pas? Po shiko, kjo s'ka të bëj, sepse shiko, më falë, se përta... Jo, s'ka gjë, s'ka gjë. Treshja jonë, ka qenë, si me thonë, se cili në atë pozicionin e vetë. Pra, kishim një që mban të shtyllën e numri që Genti, isha unë që bëja atë nga tresën e gjësë, dhe ishte Ermali që i puste, pëm, pëm. Pra ishte, lullet. Pa, kishim shku se cili në pozicionet tona pa instinktivisht, pa e ditë, pa i përcaktu. Wow. Që secili kishte atë vetën, po. Po, domethënë për ty karakteri jot më i mirë, që ti mendoj që ka qenë karakteri më i mirë që ti ke bërë. Ah, tash kush. Ta bën pak shumë melankolik. Edi si më tha Banja? Ore Albania. Deda, ore Banja është Albanua. Është më kaqë. Ore Deda. Po kemi bërë 7 mi skeqe ova. I dojmë me kuri numrove, më brëm. Po që numron më? Të është këtë i gjoni shkëtë. Kush është? Ka skeqe që janë ndjerë shumë mirë, për shumë, me atët burgut janë ndjerë mirë kur i kam bo. Me Selimi ndjerë mirë. Refiku. Me këte që lujmë bashkë për shumë. Po, babe bërë, me largimi la filmit. Po, vore, ku ndjerë ti mirë dhe besoj. E kuptaj. Se të shisë ndanë atë. Mirë, këte që e kam po dhe visjanit ku kartu. Roli më i dobët që ke bërë. Uftari, no? Aji, më rollë që... Jo, po kam dy unë, se mos ma ka lëkë shumë. Kam dy këshu dështime, këshu për kja të farë. Kë, uftari, vetëm uftarin me. Uftari edhe i këngëve. Se ky i këngëve nuk u dha. Ki që e gropë, së më puna s'ka rige, as i gjohë. Ja, bona gjithë roli këshu. O, më lalin. Se që... Kemi më, se mos kemi dhe nejë tjetër që se maj mënë. Ja, ja, këto dy ja kemi. Këto dy janë epike. Ba edhe unë s'kam qenë keq me Landën, kam pas... Ajo, ajo ka gjenë. Me Landën. Pushtoj tregu, po më kapi njerëzit rrugës, ku është kjo Landë? A ba men, kemi pas dhe një biles me Albano, agjensia funerale. A ma men ato... Namin, sa koncertën Zvicër, ma. Po, namin, mër namin. Do me thënë, sa merë një të dy në koncert, 2500. Po me bo ata agjensi funerale? 8.000 më për kokë. Na mërë 10 dhe të bëjë, amon. Ore, zoti malë të shi. Ajë, gjej, gjej. Sa me ndonë që vlerësohen aktorët në Shqipëri? Ta shi, ne hymë të... Jo, ne hymë, por ne hymë të aktorët të mirë paguar në këtë vënd, me thënë drejtën. Pa. Por, ti pysësh aktorët ti... Po roga sa ke, kotë me të pyllë. Po... Apo e lemë fundë. Nese. Ideja është këtu që po të pyesësh artistin, jo vetëm aktorin, edhe piktorin, ti thosh për shembull, sa të bën kjo ajzdim i vuçmim? Pa. Se është punë krijuese. Pa, e vërtet. Pra, po të më thosh ti mua, a mendon se merr aq sa mendon? Jo, them. Edhe sikur gjithmonë. Po, edhe ty më pyet, pra, është një gjë që nuk ti i fal krimin tënd. Por mendoj se aktorët që punojnë nëpër televizione, nuk paguajnë keq. Për standardet që janë këtu, tash i kaq është. E kuptoj. Mos harrojmë që këtu ka njerëz me rroga nga 400.000 lekë o plek. Aman, ty atë në lënë thonë Deda për shembull në herë se mu më nëllë shpesh për shembull që ti e mban Klanifornian drejtën. Për ditë më. Për ditë më. Për ditë më.
E kam e vërte, për ditë, ti e mban, e? Êshtë një roj aty të të palatit, po ti e mban, e? Të marov në gjithë ti nishi. Po shiko, e di që më tha një par dje, ta ti e mban, tha Portugalin. I thash, që shku se ke pama, i thash. Si ura shof të jafë për jafë, aha. Më thash, kam 13 vjetë si jam atim. Ti e mban, e? I qanë ato. Si i qanë ato, rolle, da? Po, qaj kemo. Drejtë, ta shio do të bëj pyetjen ty, dhe do të më përgjigje shumë shpejt me këto. Fal, jemi akoma te pjesë e parë, apo? Po, po, te pjesa, pa kjo është, kjo është, kjo është, kjo është, Grop, ha? Grop, grop. Nuk është në pjesë të vetë do shojmë si planohen pinguinat e kështë gjona, nuk është kjo. Zotë si mund t'jesh. Ja pra na e duke t'lej robim, shqa energjit mirë kamë, vaj, duar trokire me. Mbrëmje gala, e kështë, e këta. Ah, falim dirë. Duar trokire. Po, si qilpsirë. Po, zotë i ma. Të drejten, ty për mendimin tatë, kush e mban Klanifornian? Për ty si jullë. Ne gjithë e mbajmë Klanifornian. Nuk është se ti mendon. Po, ne gjithë e mbajmë, ajo është punë grupi. Ne punojmë bashkë që të hënën, dhe degenerohemi në vetëm ne të premten. Apo jo, a jemi këtu apo si jemi këtu? Pra ne gjithë e mbajmë, duke fillu nga Turjani edhe deri te si ka jemi në djali që na kush? Që na bjen ndonjëherë kafet? Ja ti, se ato ndrohen çdo javë. Po, deri tek ai. Deri tek ai. Kush mendon ti me mendimin tënd që e mban Portugallin? Gjota. Ja, për Malin Mamashin e mban Gjota. Jo, besoj, ty... që ose do një mendim serios? Mendim serios, ha? Flori. Flor Binaj. Po. Mendoj që e mban Portugalin. Besoj që aji është një shtyllë, është ose shtylla më forte spektaklit. Dhe besoj që kur të vitë ne Flori, do të thotë që aji me emision nuk do jetë më. O, pse kemë... Pse do vitë Flori të vitë? A me, ka me vërte? Di gjëti? Jo. A? Jo. Kush mendon që e mban të apartamentin 2XL? A të parin? Të parin? Të tre, s'ka shantë. Të tre bashkë me Lisën. A zbët fjallë, po se ishte, ne ishin të të katërt në vrull, po e vërtet është kjo. Kush bashkë me Lisën dhe bashkë me Turjanin, se dhe Turi që... Pa Turi. Tati, që i thoshin, po e të dritarja, ti e gjbën të dritarja. Kush me ndon që e mban Partinë Demokratike? Pyte me spes, kjo. Unë besoj se, qiko, Partia Demokratike... A ti apë një ide, unë me ndon që e mban Berisha. Mirë. Jo, shiko, ka një gjë. Pa diskutim, doktori është lider historik i Partisë Demokratike dhe përsa kohë doktori është aktiv etj, ka absolutisht shumë njerëz të cilët kanë investuar kohët e tij, i besojnë etj dhe rrin, po themi ta tash, jo për shkak se është doktori, por ai krijon një lloj vokacioni, krijon një lloj absolutisht gjithmonë karizme politike. Sa herë që dali e çuditshme. Por mos harrojmë që edhe Basha gjatë gjithë saj kohë ka formuar dhe ai si tushat e, po them, përqyshmërinë e vetë brenda, përse po flasim brenda partisë, apo jo? Brenda partisë. Brenda partisë. Ka formuar dhe ai përqyshmërinë brenda partisë, kështu që ka pak nga pak. Dhe më thonë, shiko, një parti politike është një grupim vullnetar njerëzish, kërkush nuk bën me zorë, as t'ikësh, as t'vish. Kështu që nuk, ti mund t'vish në parti edhe se jam unë, për shemë. E kuptoj. Dhe t'japësh kontributin tërë. Ashtë kjo shoku im, po shkoj dhe unë. Po. Që s'vjen as për këtë, as për atë, as për shkon, shkon sepse beson. Për të dhënë po kontribut në vetë. Pra, prandaj partia dhe... Nuk ma thej emër kush e mban, kush me ndonë që e mban. Besoj se e mbajnë të dy, pra, e mbajnë, në më po them, dy lokmat e mlaja këto janë, kuptimin e mirë të fjales, po kush e mban, e mban logoja jërë si fillim, e mban idealja, s'diskutohet, asë bëhet fjallë. E mban logoja? Po, e mban logoja, idealja. Kapi cik tashi. Kush me ndonë që e mban të bëje kafen? Qashkëm? Aaaa, papo! E mbaje ti molc. Të drejten, qarë thonë më shumë njerëzit për shemull? I thonë Zefit për shemull babaj Jul Dedës, apo ty thonë më shumë qëni Zefit? Ja, më mumën për...
as diskutohet, po kush i thot ati baba Juldetës? Do të me e superruate, po s'ka shans. Bashdojmë të në qoni Zevit. Sidomos shokët e ti. A marë i djali Zevit, marë ku i e, marë. Që ke e marë? A marë i djali Zevit. Okej. A këtë e tha këtë këtë të kësaj. Tani unë du. Ç'a thash ti? Në zgjedhjeve. Jo, jo, i kam unë kështu llogaritjet mia. Mhm. Çfarë? Kë zgjedh mes TV Klanit dhe Top Channel-it. Atëherë. Mhm. Stop to pak. Hop. Stop tak. Tashi. Dalej to papo, tak plaga. Tashi shiko si është mobili. Top Channel është e para. Dashuria e parë, po them. Sepse në kohën kur kemi punu në Top Channel, kishte një pasion, se do përgjigjem seriozisht, ishim lërë. Jo, jo, rri. Do kishte një pasion, kishte një dëshirë për punu, leku vinte i dyti, mas pasionit, do më thonë, kishte këshu, hajde të bëjmë role, të marim ca lek, s'kishte këshu, budalliqesh. Kemi punu në 24 orë, mund kemi punu 20 orë, do më 4 orë në rrishim shpi, dhe për fat keq ati televizioni mungon tash kjo gjë. Pra, të gjithë për një dhe një për gjithë. Kjo ishte motoja e atij televizioni. Mhm. Cilën sigurisht e futi tani i shkret, i cili jeton më, po. Tash atij televizioni mungon kjo. Ai televizion tash ka vetëm logon, që është një logo pa diskutim, e respektuar dhe e fortë, por ai televizion nuk është më i pari. Qëçi sot s'kam si të zgjedh, s'kam ç'a zgjedh, e kam zgjedh. Kurse Klani sot është një televizion gjithë përfshirës. Si tush, ka hapësira për gjithë, je i lirë për ta bërë punën, se ndoshta në Top, zbesoj. E kupte. Po, unë kam punu dy herë në Klan, kjo është hera dytë. Pra me Stopit dhe Klanit ti zjedh? Sot Klanin, pa diskutim forën. Klanin? Po, pa diskutim. Okej. Okay. Turian Hyska po Altin Basha? Ka zbot fjallë. Po, po Turia zbot fjallë. Të dy kanë qenë drejtor artistik, mo? Jo, pandaj po të pyesë. Po jo, që ti ke punuar? Kam punuar, por këj dyti? Profesori, dyti. Altin Basha. Po, profesori jot. Unë s'kam pas profesor. Pse kështu? Pse kam pas profesor? Jo, këj dyti, si që ndërtoj atë gjën, e shkatroj po me durët e veta. Dhe me thonë, një person që shkatron punën e vetë me durët e veta, është aji. Kurse me Turin kemi pas një eksperiencë shumë të mirë, që nga dita parë deri më sot, dhe shikoj se punon. Për Turian Hyskën, po patjetër. Po pse nuk je për shembull Altin Bashës mirënjohës, për shembull, që tha, po edhe ti u futën portokallia dhe bot namin drejtën. Shiko. Një farë mirënjohje po. Mirënjohje për Altin Bashën s'kam pse të kem unë, sepse s'se më ka futur në portokallie para herë. S'ka ndodhur kështu. Pse kur je futur s'ka qenë Altini më? Jo, kur jam futur s'ka qenë Altini. Po, fiks. Oh? Po. Erdhi Altini? How? U shkputa unë se ashtu ndodhi, po të tash them mas emisionit se kot mi lot trut njerëzve tash. E kuptoj. Edhe pastaj erdha prap. Në? Se ndodhi një keq kuptim aty ashtu, po. Edhe erdha. Kur kemi qenë në Portugali nuk ka qenë Altini. Është një deklaratë fort këtu. Po. Jula. Portugal, domethënë stafi i Portugalis u kriju nga Tan Hoxha përpara se të vinte Altini edhe Goni. Ç'a thuare? Po pse e diun që Goni me Altinin e kanë bërë Portugalin re? Po Goni me Altinin kanë bërë Portugalin, por stafi? Stafin e krijoi Tani dhe filluam punën për një emision tjetër që kishte titullin Arritën Kokshpullat. Kshu ka qenë? Po tallesh ti. Po. Dhe pastaj si ishte titulli? Arritën Kokshpullat. Bile Kokshpulla ka qenë personazh, një shpullë, kështu që ishte da. Po. Dhe pastaj në ardhjen po i bindet, do më ishte personazhi që do hiqte aktorët nga skena, pra performonte ai shkote ta. Go marr dhe total po çon sikon. Bukur për atë periudhë. Shumë ta da da. Dhe kombinimet kanë qenë tjetër, pastaj erdhi regjizorin fjalë dhe Agroni, pa diskutim se Agroni që e vlerë shtuar në emision. Absolutisht. Se që aktori me eksperiencë, i që i vetmi aktor me eksperiencë që ne kishim, se ne ishim gjithë të ri. Dhe pastaj ndodhi diçka tjetër dhe ta shpjegoj më vonë. Okej. Okay. LSI apo PS? Mes tyre dyjave? Pa. PS. Kam pyetë. Edhe njerë së vonë. Po më duket që si deja vu. Po më duket si deja vu.
LSI apo PS? Do të thon me kët ku të futem? Se po, mes LSI-s dhe PS-s, kë zgjethi? Un mund pëlqejnë partitë që kanë një lloj ideali brenda, kështu që PS. Me qenë se po më vë këto dy zgjedhje. Jo, jo, sigurisht. Zgjedhja jote, punët tuaja, nesër pas nesër, e jep. Po se ja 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 pra ja pa pra pa pra shishat a pa pa ja pa ha a pra ja pra tash ja pra ja pra ja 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 ku e tham Shkodra apo Tirana Julian prit mor burse ti s'di me mush godën e burr a e fal Shkodra apo Tirana unë kam zgjedhë është Tirana Tirana po patjetër tash Shkodra është dashuria ime domthon frymëzimi ime vendlindja ime etj etj domthon po çdo gjë e ke kriju po Tirana është qyteti që kam zgjedhë i përshëndesim shumë Shkodranët po patjetër me Julin me Julin përshëndetje e përshëndesim shumë, e përshëndesim shumë, ju lutem duhet duart rokit shumë madhe për Zef Dedës. Që kam lujt dhe vetë në skenë me të dhe është privilegji imi personali e se ky ishte kështu rehat, a më kupton? Pa, o ju, tash i drejtë, se duhet të pyes. A mendoj që kam ndryshu humorin në Shqipëri, pra nuk është më e njëjta influencë? Shumë. Në raport me kohën e Zefit po thu? Jo. Apo e përgjithshme. Mbas 2005-s. Po. 2004. Mbas periudhës, domethënë fillimet e tua, a ka ndryshu sot? Po. Se ne po e shohim, për shembull, dikur ka qenë vetëm Portokallia dhe nuk kishte shans, ndërsa sot po dalin shumë emisione të tjera që po kanë influencë akoma më të madhe se sa një. Po ka ndryshuar 90%. 90%, po çfarë shef në ndryshim, sepse nga koha kur keni filluar. E para një herë numrat ishin nga 15 minuta me çat drasat. Ishin gjatë shtrim. Po flas teknikisht tash. Po. Në fillime. Përmbajtja që më si thosh më poetike, kurse sot është më në kok. Pra e merr fenomenin dhe e godet direkt, bab. Se s'ke kohë tash të si thosh ta shtjellosh gjatë, se s'ka nerva dhe më të ngjuh. Do e bësh 5-7 minuta dhe e ke kohën shumë kufizuar. E merr, e prezanton, e zhvillon edhe ec. E kalon, po. E dyta, e treta, faktet politiko-sociale ti sot i përmendi qik më me nuk e ke problem. Se ke fora problem. Dikur ishte problem. Pa. Se mos cenoje dikën, mos ashtu. Se ishin fillimet. Flas për 2004 e këtej. Po pra, periudha fillimit. Sepse nga 94 deri në 2004 nuk u prodhu në një spektakël humori. Kishte një 10 vjeç kështu hëndek. Ishte ca skeçet e Telebingoj atje Gonllakaj me Gimbajkon, po flas spektakël i përjavshëm humori nga 94 deri në 2004 që bosh. S'kishte. Ndërsa sot është... Dhe kur doli Portokallia, doli e vetme në trek dhe ashtu ngeli e vetme për deri në 2008-ën, 4 vjetë. Dhe sa doli apartamenti, deri në 2009-ën falë, 5 vjetë. Që dhe ishte i gjë për shemi që dhe i gjen nga Kalifornia, Julian? I 6 milion euro. 6 milion euro, për 6 milion euro... Ta uli qik? I treshe. Ha, mo, ha, ta... Dhe ikse për i pagesë më të mirë ke Portokallia për shemë? Jo. Pse? Jo, në asim një... Po jo, më po pse? Jam shumë mirë, pse ti ke? Për një pagesë më të mirë? Sa për shemë, më të mirë? Oj. Se, diti atë që zblijet me leke, di me që blijet? Me shumë leke. A pra ne për them pra, ne për them pra? Për i 12 se për shemë, Portokalli. Po së shta që më e mirë, më? E kuptova. Ela emisione, ela emisione. Jo, shiko, po nuk ka të bëj ajo më burr, sepse ti kjo punë duhet bëhet edhe çik rahat. Nuk besoj se do jem rahat atje. Sa do të jetë? Unë jam rahat. Vërtet. Grupi California është. Ja, na shihni ne dyve këtu. Kështu jemi të gjithë. Dhe ndërkohë ju vazhdoni pini pak ujë sepse që ta dini 70% e trupit është ujë, kështu që pini ujë sa më të mirë, pini ujin qafmali. Tani Julian, ne ishim në pjesën e parë të misionit. Ne jemi vetëm pjesën e parë. Tani ne do bëjmë një lojë bashkë. Si jemi me stomakun sot? Mirë. Je mirë. Po. Okej. Do ham gjë? Shihim pas pak në lojën. Thuje ose pije? Pas pak. Okej. Okay. S'ta kështë e mërë menja, Julian. Ja, s'ma ishte mërë menja. Ja ku erdi dita. Para përgjësive. Ja ku erdi dita përgjësive. Me lëngje, me gjërë. Këtu ke shumë gjërat të mërshme. Si që shikon. Me shof. Ke vez. Ke dhe këto kombinimet që futen stafi dhe bëjnë qatë i dojë. Që është këtë? Nuk ja kam idenë. Çfarë është kjo?
Miell me uj. Miell me uj. Miell me uj. E kupton sa interesante duket që në kështu. Ke edhe kështu me piper, me qep, me gjëra. Ke kola me, kjo me çfarë ishte? Kafe me krip. Ke shumë kombinime aty. Dhe unë tani do të bëj pyetjen, Julian. Nëse do përgjigjesh, nuk do pish asgjë. Po, nëse do përgjigjesh, do pi të gjitha për njerësh. Jo të gjitha, më. As të bësh aka. Nis nga kjo. E para. Nga kjo nisim. Po. Dhe pyetja e parë është për Julian Dedën, trego një rast hatërmbetje me Turjan Hyskën. Po më? Ta tregojmë. Bëm një bisedë para tashi për fushat për shkak të balancave mes opozitës dhe pushtetit. Dhe isha pak hatërmbetur sepse mendova që spektakli po mban pak anën e pushtetit. Kjo ishte rasti i parë i hatërmbetjes me Turjan. Jo, të parë një rast. Një rast, jo pa një rast kish. Okej. Okay. Dhe po e rregulluam pastaj, s'ka problem. E kuptoj, po sigurisht. I ra më shumë opozitës. Domethënë Turjani po mbronte pushtetin ti po bëje? Jo, unë mendova se spektakli, duke pasur spektakl. Po mbante shumë, po mbante anën andaj më shumë. Edhe u debatosëm dhe po them ngeli hatri, po themi se e kuptoj, hatërmbetja, okej, okay, kjo ikën. Iku kjo. Iku kjo. E lem këtu poshtë. Dhe më thonë 2, 4, 6, 8, të kje edhe 9 pyetje, apo jo? Po. Ajde, o tja. Pse, qa kujton ti? Qa kujton ti se s'punojmë ne këtu e? Ore të tëra përgjigje. Oferta e fundit nga një televizion. TV Klani. S'kam pas tjetër. Po s'kam pas, ma. Oferta fundit ka qenë nga TV Klan. Nuk lejohet pra. Na duhet i gjon neve, pse ne punojmë për lajme këtu se s'punojmë për... Oferta e fundit nga televizion, TV Klan pra ka qenë. Po jo pra, na duhet një ofertë, do me kur ke qenë TV Klan. Se ti TV Klan një. S'kam pas pra. Po pa... s'kam patur mo. Po jo mo. Po se shfarim që s'kam patur mo njëri. Po kjo mo. Po së nuk kanë bërë mor ofertë mo. Se s'kanë... S'kan, se quhet? Quhet? Po përgjigja. Emi. Ha, po, sepse shiko, unë përgjigja. Unë po t'kisha ofertë jo, dhe jo. Ne nuk e quim te, po ta falë të ratë. Për këtë zebe nuk i quim të gjërë. Edhe njërë. Stafi. Okay, folini pak Olci, folini pak. Mesazhi i fundit në telefon me një nga deputetët e Partisë Demokratike. Po. Me një nga që është zgjedh tash. Po. Ti thash do ham dark, ti thash? Po, do ham dark, shoh ham dark me Fred Rushen. Ai, pa, ne do me pa. Telefonin në rrese. Për kështu ças themun. Më fal, mesazhi i fundit ka qenë mirëmëngjes deputet. Pa. Edhe më tha mu, je me atë shokun tjetër se është një formë kështu, po themi për të bërë shaka. Ja. Po mos e trego sepse nuk është etike, jo, s'është etike, jo, no. E kuptoj. Shive ti. Deputet mirëmëngjes. E kapë? Okej. E kuptova. E lexove emrin sipër? Ka drejt, po. Fred Rushaj. Po. E përshëndesim. I tretë i Tiranës. Good. Hot of love. Ui, që nga boni kjo neve. Po, që më thash mërë, se di kujdoj qësh gjithë të gota. Na shkrin. Ore, mirë që ishte loja që ti pish ti nëse ja përgjigjet. Mirë që ishte kjo loja. Kush nga personajët publikët të ka Lek Borgj? Albano. Më ka i 2000 lekësh. Ja, ja, ja. Ja, si, uen këta të ashe. Po. Shqyqyur. 2000 lek. A, do lek madh, ja, s'm ka asë njëse, nuk para jap lek borç. A, shef, këtu ta shi, s'ketsa. Po s'm ka mërë. Po, aaa. E do se s'bën të mket një. Një. Pësa aty është? Albano, pra. Po ta thash. Po, sa lek t'ka? 2000 lek. A, ma ha, ta shi e burma. Po, e bella, to, benestra, fkula. Po, jo, ma ka e kjo është. Albano, t'ka lek borç. Po. Oke. Okay. S'po themi shifër, hiku dhe kjo. Okay. Kush është aktori me cilin nuk do doje të punoje kur? Që sot e tutje pra, sepse... Po, që sot e tutje, absolutisht. Ka bënuja për fatkeqë, me Salcan. Salcan o rapin, nuk do të punoje kur. Ne. Nuk e meriton. Iko dhe kjo. Iko dhe kjo. Ka në e arsye specifika, apo? E të shikë kjo, së është pisa. A, oke. Okay. Bashdoj pak. Trego një rast konflikt për plasjeje me bashkëshorten për shkak të profesionit. Për konflikt për plasje, dhe më thënë se për plasje është këshu, deri në divorcë, se kupton ti, po konflikt, po... Konflikt, shërë momenti. Po, më nga këto, për shkak profesionit, nga këto bonesat, nga këto...
Se shpër për shumë në herë, gjelose kështu për nej aktore, për nej... Jo, nuk është bo asë njerë, sepse nuk është se i kam dhënë në herë shkak më bo gjelose, se s'kam pas në herë... E kuptava. Si puna jote më nërës, nuk është se puth njeri në sytë... S'ka shanë, s'ka shanë... Qa boti... Po, për qështje në orarëve, po, ngele, për i thash, po këta e më punë, dhe që të bëjmë, ja, ne, jo, të orarëve, jo, do të gjojmë, ja, do të gjojmë, ja, dhe kjo ka qërë. Plasi. Iko dha qëtë, ja. Ate vajnë do t'a pion, dhe zdo t'a e përgjitje kastile. I, ka vaj këtë? Vajnë. A, këtë. Oke. Se da bën mirë për... Cili... Me frena dorët. Cili ka qenë momenti më i vështirë në jetën e Julian Dedës? Atëherë, momenti më i vështirë, po themi deri tani që është një moment i vështirë, ishte ajo që kalova me babain për çështjen e Covidit. Kaluam një ca ditë shumë të vështira. Do një, po them një muaj, por tani është mirë. Tani është mirë. Lërë vezën, si dhjetë, se në bëmjë. Që punke tje, vla, regullat i vendosë vetë. Arë, se në bëmjë për fytin, mo. Oke, kalim të këpërët e atjeta që është. Kush nga femrat e ekranit apo showbizit shqiptar të pëlqen? Që ke një simpati? Marina. Marina Vjolca. Po. Që kam një simpati, pa, apo thu për... Në që kuptim e ke fjallin të qështë? Jo, simpati, pra, që simpati... Si figur e ekranit, po. Marina rezaton një mjesi, një pozitivitet dhe një, do më thonë, është shumë e thjesht në mënyrën se si e bën gjën. Po, më vla, po pje një për qefën bursonë... Do t'a pi pra vajnë, fund, do t'a ja përgjitë, do pje dhe vajnë. Oke, unë heq vajnë tani. Pse budallë jam unë? Edhe pse budallë, mos ja përgjitë? Qa fletër, unë thash do pi vajnë, hoq e vajnë ti. Ta shike për t'a pi, ma e men. A e vem bastë. Po, hajtje. Sa është roga jote në Klanifornia? Foli cik të shi. Një milion lek, vjetra. Ta shi. A do, atë që është me letra. Pa e thash, ashtu. U jo, unë s'thash që me letra, unë thash, sa është roga jote në Klanifornia? Po nuk lejohet me thonë rogë, shushë dhe apini. A shef? Se s'lejohet, është munges etike. Që kujtë e di, jam budallën. Zjedh. Që ishte kjo, ju lutem? Jo, s'kemi në vejpër. Jo, po du me di që ishte, kjo ishte uj me mjell. Po kjo? Po pije ti ta provojmë. Kjo është me ginger. A, mos e pija shumë, për pije. Ja të gjithë, një s'pije të... A ta pi këtë ujin? A ta pi këtë ujin? Pije vlaj, ja kërke aty. Me cilin prej aktorve nuk flet? Një nga aktore që nuk flet, përveç nuk lejohen personajet që janë të përpare. Që nuk flet sot. Aktor që s'flas me te? Pa. Vëdo ma jesh, me tjerë flas. Ja, të shurës të se nuk vedi, flas me gjithë flas me. Ja, e na duhet emri. A i që ta shpar? Ja praj, ke... Do i tjetër, do të mos flasë me i tjetër të shqip. Unë flasë më me... Unë flasë më me këtët me gjithë. Ja, me një që nuk fletë. Përveç personajëve që i ke djegur gjatë lojës. Me gazë gjogën. Me kë? Me gazë me në gjogën. Nuk flasë. Nuk fletë. Ja, e njef kush është? Jo. Se kjo është e të mërshme të shqip, që ti ta bësh këtë. Që tu shjo. Pa i njof gaz me në gjokën edhe është një nga pedagogët më të mirë. Okej, nuk flasë me të. është një nga pedagogët më të mirë. Nuk pse? Pa të shi, s'ka, a që shpytja, me kësë fletë. Kuptaj. Pje që këtë. Jo. Baja, pje. Më lejon se të zë. Maj bëjmë. Jo, më se nuk është, nuk të bërmjë. Okej, kështë... Okej, kjo ishte dhe luja me Julian Dedë, po ne... Sa po kemi filluar? Po si me prapë, e? Se ti e vetëm në pjesën e dytë, por ne bashkë kemi dhe një pjesë të tretë. Ajo është aty ku plenohen pinguinat. Bravo. Tani do të rikthej dhe njëherë në apartamentin Disle, Julian Deda. Ajde shumë. Shihem pas pak me Julian Deda. Ishte kështë. Shiko të shi, kemi ato fjallet aty. Me ato fjallet, ne duhet kryojmë një histori. Po, një tek pull. Një tek pull.
Më kupton? E ke të qartë? Po, po, të kuptoj. E ke të qartë? Se të më shpigu si si stazhënohet pistoni, e kuptoj. Ja, kuptoj. A, zëti ma. Dhe fjalët e para janë gjethe, rilindje, sezon veror, makin, mal, letër, pron. Shqip pytje që do të bëndeshe. Po, fjalët e dyta, ku shë? Kush ma? Fjalët e dyta, se dhe fjalët e para janë këto. Ja, ja, ja. Pa, pa, shë, pa. Pse kemi prape? Kjo është vetë. Apo kjo që ka më të shytur, more, kjo është. Jo, ne jemi vetëm në pjesën e tretë e emisionit. U mendoj ta bëjmë. Shiko, u mendoj ta bëjmë bashkë ne këtë. Si bashkë? Bashkë. Për shembull. Për shembull, dilë që shumë në rëzitë në gjë. Zënë se jemi në apartament. Të shë jemi në makinë. Dilë nga makinë. Dilë nga makinë. Dilë nga makinë, dilë. Futëm në makinë të shë. A më fillojmë nga makina, apo ka rëndësi rradhitja, apo jo? Ja, ja, hyjmë makina. Ok, fillojmë makina. Po mbyllë derën. Ha. Zoti. Limonin e kam unë, s'ke punë. Ha, s'kam punë. Ti vetëm rripi. Ah, okay, jam kështu. Natri. Sa se po e zem se janë kompë. Zoti më. Ha. Për të fuzim gjimon. Ju të më të regjë. A, shë të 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 A mund të përdorim fjalë? Okej. Ka pi çika do letrat atje poshtë? Tamë ja. Tamë. Se u shive sikur me pas zgjethe. Jo, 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 se. Okej, pa. Se u shive edhe ti sikur me pas zgjethe. E qartë. Wow, o, si shi çamali. Po mi më turp s'ke, a ke turp? Në si e në malë për sezon veror, me që me në qunë plajsh, po turp s'ke. Zati matë. Me thëmë drejten, shishirë erdi. Se, a di pëse kërë ashtu? Se është përnë atyde kujtë. E, po shishirë për zotin që erdi. Putë dhe e që arrasën. Shishirë. Që duhet në pysi pëse për shtyve të shumë. Ja, ja, prejt, prejt. Më falë, po më në lemër të flansëm se imi aktorën. Falë. Shishirë që erdi kjo rilindja që patëm në i lek me bona i palë pëshime. Zprit nga makinë. Zprit nga makinë. Opa. Bau. Bash do mri lidhje. Mirë pafshim. Është e bukur. Ej, bëm gjitha. Gjitha i bëm, bëm. Okej, bëm. Kalon pak të tjetra, ta shikosh janë fjalët e tjera? Që janë në? Shko... Pantalona, shkolle mesme, bank, fije, plesht, emision, flamur. Qa që e kjo? Që ishte kjo? Pantalona, shkolle mesme, bank, fije, plesht, emision, flamur. Oke. Nga se dojnë? Fli, pra. Oke, të flejo? Fli. Oke. Olësi, që u të keqen babi se të filloj shkolla mesme. Oh, më vdek lang! Filloj shkolla mesme, mërë burë! E kuptoti, prit, e shku jemi këtu. Vish mërë ato pantalona, hiq fustonin, që është kjo? Kujtja mërë atë fuston? Të thush ti. O, baba, ku e e vdek daga, me rovë s'pije, po... Po si s'da dhe i fije 500 lekë si me rovë s'pije, me rafone. I fije 500 lekë, ku e gjete mërë? Po dhe druja, po për që e ka? Po, mëse prish zemërën, se s'mun t'a djegësh i organin për i plesht, po themi. O, baba... Shpusho, pusho, ka daj flamur nogën këtë emisionin. Dë dy, Ana. O, me rovë s'pije, sa bu, me që e buqë. Super emision kë me rovë s'pije. O, baba, me rovë s'pije, si s'po në gali. Kalona i lek në bank me rap s'pjet, bëjmë nërë. Ka kalu mërë. Ka kalu? Po mërë burë. A të më e vitë. Demi palë padonë në tjera. A të më e përmeni. Përmeni mjerë. Përmeni mjerë. Majo, i ikë mjerë. Tjetra! Ok, është e fundit. Ta pësi kanë kështë. Po këtë i pasan bëgë shu për njës që nuk shofi lërë. Tru, magji, top, drita, balkon, lokal, unaz. Flej. Futja gjumi dhej. Flej pak. Kemi tru, magji, top, drita, balkon, lokal, unaz. Unë mendoj që ti këte mund të bërë shumë mirë si ushtar Selimi. Po. Ti fillim fik drita ti. Ti fillim fik i drita, e di pëte. Pse? Ma e për TikTokin, të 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 bëj një madit. Të të bëj një madit. Qa magjie, qa magjie? Tati, ku të ti ke tru, tëmë? Kur të për të i kejt për ditët, ku të pëlten të jeto ti të dalët kur pi të dem cigare? Mu pëlqe me nëzë cigare në balkon. Në balkon, e? Pa, pa. A di pëte, pëse nuk lejohet lokal? E mëra nërë.
Të va. Po pse kush e ka futë ligjin që s'lejohet në lokale vëlla? Do e kanë futë këto në t'jalinë, të nuk në kanë tef, neve. Po shi që kemi pas drita, që është e vërteta. Po i thike mi erë drita, të në fillim, i kena thikë drita, të në fillim. Po tiko, ta ti unë di një lokal, të tomë të mirë, po du të mira nga unë ata. Di di lokal shumë mirë, po të të mira ka i naza. Të mi mirë, po më. Kemi më? A, është në mbreti improvizimit. A, qa kena bo. Mendoj që këtë betejë unë e kam të umbur. E kam të umbur. Jo, më ja, e bëm bashkë në këtë se për. Shiko, shiko, aktrimi është art kolektiv. Nuk bëhet vetëm, është palidhje. Aaa, sa e bukur. Jo, mëse ka dhe monolog. Ka dhe monolog. Po të mos dite ti, unë nuk bëja do të dhe, e që me radhe. Okej, që ta dishtë, Julian, ne jemi në pjesën e tretë emisionit. Kemi edhe një pjesë. Kemi edhe një pjesë tjetër. Është ky momenti kur pleron pinguinat. Se ky e kam qejf atë momentin. Bravo. Tani do kalojm prapë te studio te sepse kemi personazhe. Personazhe. Ha, sa bukur. Ktu merremi me thashë teme, vetëm me thashë. Po, këtu ja fusim vetes domo. Okej. Okej, ha. Pas pak me Julian Dedën tek personazhet. Ata kështë e marrë malli për 2x lën. Ja! A peti që bëra? A peti? Ja, a peti? Se kujtove ti se ha? Ta shi, jemi në pjesën e fundit. Në pjesën e fundit, pra? O, e kam bosh, e kam bosh. Ta shushion, ta shushion. Ma mbush pak të lutem. Ta shushion. Ashtu. A, rraf të keshen. Shë i bogë një verë. A, shi pra me janë. Gëzuar. Që do, old school, bën gëzuar, që ta them shu, du ta shosh tjetrin syje. Di pse? Se juron që të bëj seks të shëndetshëm. E kam seriozisht. Po jo me njëri tjetrin, po ja uron kështu. Ja uron kështu që, do më thonë, gdhif shnosh, do më thonë, e kupton? Qofse ti zdo që unë të bëj, mos më shif. Po qofse do që unë ta kaloj mirë, më shif. Julian! Julian! Ja pra! Dhe ta shi kemi këto personashtë të dalin aty. Tani, aty të dalin personashtë të para. Të lutem shumë, dzili personashtë të para, që janë. Po ne folëm për këta. Jo, jo, më prito. Tëtë mesë. Altim Basha, Mira Kazhani dhe Erjon Veliaj. Tani, je duke darkuar vetëm për qefin tëndë, buzdeti dhe papritur në tavullinë në gjitur shek këta persona që darkojnë me njëri tjetrin. Qfar do i thoje se cilit për tyre që të shfryeshe një herë e mirë? A si flasë farë e tyre? Farë? Je detyruar. A, jam detyruar të flasë? Je detyruar. Ashtu rastisi. Je detyruar të flasësh. Që je keni bashku publikisht në fundë. Se këta bashkë ishë. Po bëjnë sikur. Këta dhe i kështë thë? Kjo punon për këte. A i punon për këte, këj pagun të dy, është dhe gjë publike. Shumë e thellë dhe turbullt kjo. Turbullt, Julian, ta këshim pikë të ujnë e. Shumë e thellë dhe turbullt kjo, Julian. Vazhdo pak të personazhet e radhës janë. Ermal Mamaqi, Agron Lakaj dhe Gentian Zenelaj. Kush nga këta aktorë umori s'të bën për të qeshur fare? Ja, më të tre më bën për të qeshur. Së ti së ta thëmë, më bëjnë për qeshme. Një që të bënë më pak. Në me dhe të tre të shkrinë gazit, po një që së të bënë më shumë se dy të tjeret. Ti më të thëmë se me këtë tre qeshme. Pa njani pra njani, që së të bënë më shumë nga këta, nga dy të tjeret. Se di, varet është se varet atë... Varet. Varet. A shu është, për tjetë, varet. Po kotë, po thejmë Ermali, po e fusë kotë. Oke, Ermal Mamaqi. Oke, kalujem pak tek... E mesit, e mesit, e mesit. Portokalli, apartamenti 2XL, Klanifornia. Cili nga këta programacione kalujem gjurëm në jetën tënde? Të treja, në fakt, Portokallia është, thashë edhe e dashuria parë. Kjo është puna më e bukur që kam bërë, dhe kjo është zhvillimi im si aktor. Dëmonë, ti thashë. Si ta bëjtë është? Qa përgjigja, ja, qa përgjigja. Po jetë, mos me ta morë menja. Kallëm pak të personashtet e tjera që janë. Shifit cik të shi. Salsano Rapi, Marina Vjolca, Turjan Hyska, Olsi Bylyku. E njove këtë të fundit, ma. Njove, njove. Olsi Bylyku. Me këtë kostumit, jo. Me jo, është tjetër. Jam të këbëja këtë që ta dish. Ha, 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 ha
Kush nga këta e drejton një emision humori më mirë? Tashi ai pari s'ka lidhje me këtë punë jer. Shi zero fare. Po pse ai? Po s'ka lidhje, po apo mpyet mua. Si mas mendimit tim, nuk ka lidhje po, zero. Po them ai drejton në emision humor. Po e drejton, po s'ka lidhje për mua. Është pa është i kara gabim komplet, i kara i numri tjetër, s'është. E kuptoj. Atëherë nga të tre tjerët e drejton më mirë Marina plak. Sepse sepse vetëm ajo ka drejtuar deri tash një emision humori, tamam, nga fillimi deri në fund. E kuptoj, po pse ne të tjerë çfarë bëjmë ne apo? Po ju keni ne kena qenë pjesë e një emisioni, po për ta drejtuar, për ta moderuar. Po pse re ky që je ti sot çfarë është ky? Tërça, ora çfarë duket ky ti? Ora mirë, po ti ke lejtnante, lejtnajte, kja është tjetër gjë. Po tjetër gjë ajo. Lejtnat. Kjo. Letenate. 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 Ma zati mal. Po Marina se është e vetëmja femër atje si mund të ashtë saj bukur që është atje. Marina e kemi të bjerë shumë. E shumë e mirë po. Unë bile mbaj vetëm kur delë Marina pas taj heq. E përshëndesin Marina re. E. Dhe to ishi personaj të fundit Julian. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e rëndë bëjtojësit. Falenderoj ty për ftesën. Është i privilegjë të lujme ty në skenë. A qa fletë mërë. E kam seriozisht, jam rrit, jemi rritur me Julian Dedën, mo, jemi rritur. Dhe falenderoj shumë që ishe në Ropu e Tholci. Ne do që jemi të mërkurën në orën 21. Deri atëherë. Ja, por ja, nuk bëhet ashtu se... U të shiu them, dzirë një foton e të ftumit kër ishte Kalamon, zorë të foton ti me lagurishër burë. Leja burë sa të turp të shi. Kemi pak probleme teknike. Ndërko ju, shikoni pak, ka problem kjo butoni subscribe. Shtypeni pak nëse del gri është në regull. A, okej, okay, që i kanë regull.